Të gjithë jemi të njëjtë, edhe gjatë këtij shkurtit i njohim sëmundjet e rralla. 5 vite me ne, erë në shpinë, mbështetje e fortë. Punonjës të kujdesit shëndetësor, faleminderit për investimin në fushata. Pa ju, nuk do të kishim sukses. Vazhdojmë së bashku të ndryshojmë gjërat për më mirë. Rrallë ndodhë të jeshi rrallë. Gordana Loleska, Super Radio dhe Jetë me Sfida. Ti njohim së mundjet e rralla. Keqëformimi Dandy Walker, ICD10Q03.1. Prevalenca 1 në 25.000 deri 35.000 lindje të gjalla. Malformimi Dandy Walker është një malformimi rall kongenital i trurit që ndodh gjatë zhvillimit embrional të trurit të vogël dhe barkushes së katërt të trurit. DVM është shkak i rreth 4.3% të rasteve të hidrocefalusit kongenital dhe 2.5% të gjitha rasteve me hidrocefalus. Të pak të 21% e atyre me DVM ka një vëlla ose motor me një keqformim dhe të pak të 16% e tyre ka një prind me këtë malformim. Malformimi u përshkrua për herë të parë nga kirurgu anglez John Blunt Sutton në vitin 1887 dhe u emërua pas psikiatrit gjerman Clemens Ernst Benda në 1954 pas neurokirurgëve amerikan Walter Dunte dhe Arthur Earl Walker. Njihemi me sëmundjet e rralla. Në literaturë mund të gjenden sinonimet e mëposhtme: sindroma Dandy Walker, cista e Dandy Walker, artrezia e grykës Lushka Magdeniev dhe tipi Dandy Walker, i hidrocefalusit jo të komunikueshëm. Në DVM ka një zhvillim të dëmtuar të pjesës së mesme të trurit të vogël i njohur si vermis, strukturës midis dy hemisferave të trurit të vogël, i cili ose është i vogël ose mungon plotësisht, ose ka një pozicion të parregullt. Brenda DVM ka gjithashtu një zmadhim cistik të ventrikulit të katërt dhe një zmadhim të fosës së pasme kraniale. Njihemi me sëmundjet e rralla. Truri i vogël është përgjegjës për lëvizjet e trupit dhe barkusha e katërt është një kanal i vogël që lejon lëngun të rrjedhë lirshëm midis zonave të sipërme dhe të poshtme të trurit dhe të palcës kurrizore. Në 20 deri në 80% të rasteve ky keqformim karakterizohet me hidrocefalus apo zgjerimi hapësirës së mbushur me lëngë që rrethon trurin, i cili mund të pasohet nga një rritje e presionit. Epidemiologjia. Në Amerikë shfaqet një frekuencë 1 deri në 25.000 apo 35.000 tek fëmijët e lindur dhe si sindrom është më e zakonshme tek gjinia femërore. Sipas rezultateve të studimit epidemiologjik të kryer në vitin 2019, në Evropë ky keqformim shfaqet me një frekuencë prej 2.74 në 100.000 lindje të gjalla. Simptomat. Pamje klinike e DVM mund të jetë dramatike ose të zhvillohet pa u vënë re. Simptomat të cilat shfaqen në femirin e hershme përfshin zhvillimin e ngadalshëm motorik dhe zmadhimin progresiv të kokës. Tek fëmijët më të rritur mund të shfaqen simptoma të rritjes së presionit intrakranial, të tilla si nervozizëm, të vjella dhe ngërçje. Mund të shfaqen gjithashtu edhe shenja të mos funksionimit cerebral, të tilla si paqëndrueshmëria, mungesa e koordinimit të muskujve ose lëvizjet me ndërprerje të syve. Simptomat të tjera përfshin rritjen e perimetrit të kokës me zgjatje të pjesës së pasme të kafkës, probleme me nerva që kontrollojnë syt, fytyrën dhe qafën, si dhe anomali të frymarrjes. DVM shpesh shoqërohet me çrregullime të pjesëve të tjera të sistemit nervor qendror, si dhe keqformime të zemrës, fytyrës, gjymtyrëve, gishtërimve dhe këmbëve. Shkaqet. Në disa pacientë janë zbuluar anomali kromozomale si një fshirje e kromozomit 3q24.3 dhe ndodhje e gjeneve të para DVM të njohura si ZIC1 dhe ZIC4. Në të tjera, shkaku i keqformimit është një faktor gjenetik me kompleks dhe ndoshta mjedisor, teratogen, sepse rreziku i përsëritjes tek vëllezërit dhe motrat është më pak se 5%. Diagnoza. Diagnoza prenatale mund të diagnostifikohet me ultratinguj apo echo ose rezonancë magnetike të fetusit. Pas lindjes, diagnoza vendoset me ekzaminim me ultratinguj të trurit, tomografi kompjuterike të trurit dhe rezonancë magnetike të trurit. Mjekimi.
Trajtimi me Dandy Walker Malformation përfshin trajtimin kirurgjikal të hidrocefalusit, në të cilin një tub futet në mënyrë kirurgjikale për të devijuar lëngun rreth trurit dhe për të ndihmuar në drejtimin e lëngut në pjesë të tjera të trupit që mund të thithin ata. Pra, mbështetja për fëmijët me Dandy Walker Malformation përfshin edukimin special, terapik, fizikale dhe shërbimet të tjera mjekësore, sociale ose profesionale. Këshillimi genetik rekomandohet për fëmijët, për familjet të cilët kanë një fëmijë me këtë keqformim. Parashikim. Efekti i DVMAS në zhvillimin intelektual është i ndryshueshëm. Disa fëmijë kanë zhvillim normal intelektual, ndërsa të tjerë nuk arrin kurrë zhvillimin normal intelektual. Prania e defekteve të shumta kongjenitale mund të shkurtojë jetëgjatësinë.